Ishte Top News, mirëdita, unë jam Gjoj Malësia dhe ky është programi Breaking. Do t'jemi edhe sot për 2 orë live me zhvillimet kryesore dhe do ndikim me njerë si që ka ndodhur me Dritan Recepin, të shumë kërkuarin nga shumë vende të Europës dhe më gjerë. Do t'kemi një mini panel, do t'kemi fillimisht një komunikim të drejt për drejt me Skype me kolegun gazetar Sokol Braj që ndodhet në Turqi. Sokol, të përshëndes, falenderoj që jemi ne. Përshëndetje, është kënaqësi, Gjoj. Gjithashtu do të analizojmë pas pak edhe me kolegun gazetar Roland Qafoku. Zotë Qafoku, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, Gjoj. Mirë, unë po e nis me Sokolin për shkak se do të ketë një raportim të shkurtër mbi trejat më të fundit të asaj që ka ndodhur në Turqi. Sokol, një super operacion i policisë së Stambollit. Në mos gaboj, çfarë ka ndodhur në orët e fundit pasi ka patur dhe prononcim nga ministri i Brendshëm i Turqisë? Po, Gjoj, prononcimi zyrtar është bërë mëngjesin e ditës së sotme nga ministri i Brendshëm i Turqisë Ali Yerdi Kaya, që është kap mbreti i drogës nga Amerika e Jugut për në Europë, por në fakt të dhënat e fundit që arrita të mbledh nga kolegët tanë të orët e fundit, dhe kuptova që operacion është bërë para 3 diteve, para 3-4 diteve, por prononcimi është bërë sot. Në fakt, këtë temë gjithë gazetat turke kanë dhënë si lajmë kryesor, sepse vetë ministri Yerdi Kaya thotë që të jeni të sigurt, i dashuri populli ynë turk, që ne çdo organizatë kombëtare, ndërkombëtare, terrorizmit, drogës, gjitha nuk i lejojmë, dhe nuk të lejojmë që të lëvizin të qetë. Është kap mbreti i drogës Companio Bello, që është dritan, që është dritani, dhe për këte në bashkëpunim me Interpolin, Europolin dhe me kërkesin e Italis dhe të Shqipëris, ja arritëm në një aksion të madh dhe arrestua. Sokol, ndërko, impakti në mediat venda se ju bët përshkrim të titujve që janë vendosur, të lashën Turqi kishtë apo është tjeshtë, po themi, kërkesat e vazhdushme nga partnerët për ta ekstraduar? Kujtojmë që ka kërkesa nga Belgjika, nga Italia. Po, deri tani të dhënat zyrtare, të paktën deri me tani, Gjoj të regojnë që, jo, nga Turqia nuk ka pas një kërkim të tjilë, për me partneriteti, sidomos me Italinë, në nënvizohet shumë këtu, me kërkesën Italisë, që filan person, me normal me identitetet të huja, me një pasaport kolumbiane, me emrin Benjamin, Omar Perez Garcia ka hyrë në aeroportin e Stambolit nga Ekuadori, dhe për këte, masia i ka hyrë mrapa, të partë të dhe në zërtare dhe me ta në kështu janë, pasi ka hyrë mrapa, është ndije kurse ku do shkojnë, qështë do shkojnë, dhe është arrestuar në një vend ku në fakt vila super luksoze, vende shumë të shtrejnëta, shumë të bukura, dhe në atë vend ka pasat arrestimet të tira, jo me këtë rast, por edhe të mafiozve shumë të mëdhenjë rusë apo europian. Sokol, dhe i pyetet fundit, fakti që vetë ministri i Brendshëm i Turqisë, po flasim për një popullsi 80 milion banor, del dhe flet për një rast stil, është e zakont në Turqi? Apo kemi të bëjmë me diçka pa precedent? Po, në fakt, prononcimi i vetë ministrit të regon që jo me bo bujën e duhur vetë lajmi, por që ne jemi të sigur të çdo organizatë terroriste apo mafioze nuk i lejojmë që të televizit si të dojmë. Këtë kuptime ka pas prononcimin e ministri në Twitter e ti zërtarë. E qërë, falenderit shumë, Sokol, që i gjemi në. Mirë, Zotë Qafoku, dalim pak tek eksperienca juaj, aktiviteti i dritarën e Xhepit, në fakt, bën buj, në mos gaboj me vrasjen e dy policëve në Shqipëri për herë të parë, apo jo? Gjoj, shiko, unë besoj që tashmë galerie e personajëve të këti kalibri është e tilë që ka ardhur koha që vëdërish që të përmblidhe një liber. Ne gazetarët që unë të pakën e kam filluar karrierën time si gazetarë reporteri Kronikës Zez,
jemi rritur duke lexuar librat e Kozanosës, të mafjes italiane, po edhe ato të mafjes italo-amerikane kryesisht. Dhe të paktën për mua model kanë qenë në këtë drejtim gazetarët italian dhe amerikan që shpeshherë kanë bërë botime me personazhe që ne na dukeshin sikur ishin gati në një planet tjetër, por jo në tokë. Dhe flasim kohën, për të njëjtin ekzemplar, apo jo, pra një personazh të denjë dhe për libër. Në vitin 2023 dhe me këtë personazh që sot është arrestuar, unë mendoj që galeria e këtyre personazheve me Made in Albania janë të tillë që e konkurojnë denjësisht çdo libër të shkruar tashmë për historitë e mafiozëve italian dhe italo-amerikan. Një prej tyre është edhe Recepi që është arrestuar sot. Ai nuk është thjesht një personazh i rëndomt krimi i skeduar nga policia shqiptare dhe kaq. Është pa diskutim, është transnacional në këtë, është internacional në këtë aspekt. Dhe ai nuk është mjeshtër në fojza të krimit vetëm me një drejtim. Pra, ajo që tha ministri turk sot që është kapur një kapo i trafiku ndërkombëtar të drogës, është një nga, sepse ai cilësohet nga ekspertët kriminalistë dhe një nga specialistët e arratisjeve të bujshme më të mëdha që ka kryer në Shqipëri, në Itali, në Belgjikë. Domthonë të arratisësh 3 herë një personazh. Pra flitet për 3 arratisje nga burgje sigurisë të lartë apo jo, zot Qafoku? Në Shqipëri në fakt është për të qeshur në fakt, sepse e lexova duket që është veshur si avokat dhe ka dalë nga gjyqi, apo jo, kështu është arratisur në Shqipëri. Jo, është akoma më ironike. Okej. Ai u arrestua me bujë, por atë momentin xhoi që do ta nxirin fotografi për të dhënë lajmin, sepse policia turke, siç tha edhe kolegu nga Turqia, e ka dhënë lajmin mbas 4 ditësh, pra i ka mbaruar gjithë ato punë dhe pastaj dha, ndërsa në Durrës kur u arrestua ky, shpejt që ta fotografojmë dhe ta nxjerrim në media. Domethënë, në nxitime sipër, ai u iku nga pikërisht nga lloba ku bëheshin fotografitë dhe i tha policit atij që mbarova punë më nxorr mua se s'kisha gjë. Policit e dera. Domethënë, ka 4 arratisje, po të marrin dhe rastin e Shqipërisë apo jo. Dhe po thosha që ky është një me të vërtetë një personazh i jashtëzakonshëm i krimit, por sigurisht negativ. Për keq, kuptohet. Po themi tani me fjalë gati vlerësuese. Ajo që do thosha unë, Gjoj, është për të vlerësuar jo vetëm policia turke, por edhe serioziteti policisë shqiptare, sepse këtu e ka zënë fillën. Dhe kjo tregon edhe njëherë, Gjoj, që nëse policia shqiptare, strukturat e shtetit, sepse nuk është vetëm policia dhe policia kriminale, sa aty janë të ndërthura Interpoli, por edhe shërbimet sekrete, sepse edhe ato janë në veprim kur ka personazhe të tillë, kur dëshirojnë dhe ka vullnet, arrihet që të shkemë të goditen personazhet krimit, grupe kriminale, edhe ata që mendojnë që janë shumë të sofistikuar. Edhe shteti më i dobët ka mundësin të godas organizata kriminale të sofistikuara, po kur nuk ka vullnet dhe më rënda, Gjoj, çfarë ka ndodhur? Ajo që unë kuptoj dhe di dhe nga informacionet, është që policia ka qenë e lidhur me krimin dhe segmentet policisë, nuk e të projtë të them që janë të lidhur me krimin, dhe ky është problemi numër 1 sot në policinë e shtetit. E keni vënë re edhe ministri aktual e artikulon këtë, po edhe ministrat pararendës, edhe zoti Çuçi, edhe zoti Xhafaj, edhe zoti Leshi, këtë kanë pasur si problem. Ka pasur raste që janë lidhur, janë futur në polici vetëm për të bërë këtë punë, për të lidhur me krimin, për të bërë para shpejt dhe për të qëndruar disa vite në polici, thjesht për të bërë milioner. A e kuptoni domethënë? Dhe pjesa më e rëndë sot aktualisht edhe në policinë shqiptare është ata oficerë policie që janë të lidhur me organizatat kriminale. Zotë Qafoku, kërkesa për ekstradim nga Britania, Belgjika, Italia, do t'i vi radha Shqipërisë për ta dënuar, ka dhe vepra të rënda në Shqipëri, për mënda vrasin e dy policëve. Janë vepra shumë, po pra, ju e thatë, janë vepra shumë të rënda dhe fakti që Zyra Leonit e Interpolit i ka të gjitha këto materiale, a i originën dhe bazën e gjitha këtyre e ka në Shqipëri dhe nuk është që di që a i
të gjykohet në gjitha këto vende, sepse është normal. Edhe artikulimi që bëri ministri turk i brendshëm, do të thonë imagjinoni ministri i brendshëm i Turqisë nuk del në konferencë për shtyp për çdo të arrestuar dhe ai e cison koka e trafikut ndërkombëtar të drogës, ëh, kupton më çfarë rëndësie. Kështu që unë mendoj që nuk është çudi që në gjitha këto vende që ai është në kërkim dhe është i kërkuar për të gjykuar, ai të përfundojë në dyert e gjykatave të këtyre vendeve. Duket si rast i ngjashëm me El Chapo-n, famkeqin e Amerikës Latine dhe ka dhe krahasime në rrjet. Zotë Qafoku, për nga ratisjet në radhë parë, unë ju pyeta dhe për ekstradimet. Dhe në rastin e El Chapo-s ka një, po themi, anomali ligjore, sepse duhet ta vuante dënimin në Meksik, si vend origjine, por e vuan në New York në momentin që flasim. Kemi kapacitet në të mbaj një personazh të tillë që ka tre arratisje në burgje të sigurisë lartë në Europë? Ka, nuk është ky problemi. Nuk besoj që ky është ky problemi, sepse personazhet të tillë janë institucionet veçanta që kanë të sigurisë ekstra të larta, dhe edhe Shqipëria, me atë që unë di, ka institucione që nuk e kanë problem sigurinë edhe të personazheve të këtij lloji. Fakti që ai veprimtarinë vetë ka ushtruar kryesisht në origjinën e trafikut, pra në Amerikën Latine, aty ku shumë personazhe të botës krimit kanë qenë me këtë nivel dhe parametra të organizimit të organizatave kriminale, e bën që edhe ky personazh të jetë i tillë që ndaj tij të ketë siguri të shtuar. Unë them që edhe Shqipëria nuk është se e ka problem këtë, mjafton vullneti dhe zbatimi i ligjit. Nuk përbën kjo problem. Më shumë problem në Shqipëri nuk janë objektet dhe sendet me cilët sigurohet një dënuar, por janë njerëzit me cilët i vënë këto në funksion. Sa i takon profilit, Zotë Qafoku, ju e thatë me të drejtë, kemi një profil shumë dimensional në krim, sepse kemi dëgjuar për shembull për vrasës të jashtëzakonshëm, për trafikant të jashtëzakonshëm, për njerëz që arratisen, por profili i dritarëve të xhepit i përmbledh pak nga të gjitha. Sa e rrallë është kjo në botën e krimit? Po nuk është e rrallë në botën e krimit. Nuk është e rrallë në botën e krimit, madje mund të themi që nuk është e rrallë as në Shqipëri. Al Capone tjetë për ata që e kanë njohur ose njohin sa do pak historinë e tij, vetëm në një ditë, në ditën e Shën Valentinit, vrau 6 persona dhe kurrë nuk u akuzuan ndonjëherë, nuk u gjetën prova për atë masakër që u quajt në Shtetet Bashkuara të Amerikës. U burgos për mos deklarim të ardhurash. Po, u dënua, mori në mosgaboj 8 apo 10 vite dhe ka bërë burg, Gjoj, vetëm 2 vite e 3 muaj në ishullin e famshëm Alcatraz, ishull burg, dhe dini çfarë bëri për balë ishullit, ishte një hotel, dhe në 2 vite e 3 muaj, a i e bleu hotelin, dhe aty stacionoj gjithë familjen e vetë dhe gjithë fisin, në qeli, sepse këta janë personazhe që krimet e tyre janë të shumë dimensional dhe kanë edhe ata elementi tjetër të jetës së tyre. Në qelia ishte, kishte një radio, sepse kishte mundësin. Dhe her pasere i thoshte gardianit të qelisë vetë që ruan dhe mbrapa derës e hekur, që shiko, futu atë gjo radion tu, se nuk i kjo, më s'kime rak, dhe gardianit futej aty. Edhe ai bënde raporte që Al Capone sillej mirë etj. Janë shumë personazhe të koklavitur në këtë drejtim, se kur e shikojmë kështu njerëzit thonë që ky është thjesht një santuçi, nuk e di, e marr më një personazh filmi nga ato të Oktapodit edhe kaq, por këta kanë një aftësi që nuk i kanë të tjerë dhe prandaj këta i shpëtojnë policisë, ikin arratisen, shkëputen, edhe kemi dhe personazhe të tjerë, dhe nuk është i vetëm Recepi, edhe në Shqipëri ka shumë personazhe të këtij profili. Ndërkohë ka një reagim nga ministri i Brendshëm Balla, është i mëhershëm, kur shkroi se forca e ligjit do godas mbi këdo dhe pa ndëshkueshmëri do të marr fund arrestimit shumë kërkuarit nga drejtësia shqiptare, dritarë e Recepi, fal bashkëpunimit shkëlqyer të njësër agjensish lizbatuese nga disa vende partneri është rezultat i rëndësishëm. Ditë në hënë, thot Balla, do të takojmë në Lyon me drejtuesit
më të lartë të Interpolit për të çuar në një tjetër nivel goditjen e krimit të organizuar. Si e pe këtë reagim? Po unë e thashë dhe pak në sipër që kur ka vullnet Gjoj dhe ka një bravo të madhe gjithë ajo tru policore që është angazhuar për të bashkëpunuar edhe të bashkëpunoj me institucionet veçanërisht për qendrën e Lyon të Interpolit, po edhe shtetet e tjera, policitë e shteteve të tjera, dhe ka një bravo të madhe policia shqiptare. Por, ka një por në këtë drejtim, nuk duhet bërë asnjë lloj selektimi, nuk duhet bërë asnjë lloj veçimi për çdo kënd që është në kërkim. Pse e them këtë? Sot, ne ishim mësuar si gazetarë që deri para 10 vitesh, 15 vitesh, ndoshta edhe pak më shumë, gjoj që të kishim në tavolinë tonë dhe në kompjuter gjithë emrat e atyre shqiptarëve që janë të kërkuar në botë. Dhe ishte shumë interesante, madje kur e kemi botuar për të parë, mos gaboj në vitin 2005, gjoj kur unë drejtoja gazetën Tirana Observer, gjithë listën e shqiptarëve të kërkuar në Interpoli, për fat edhe të mirë dhe të keqë, edhe për të qeshur ishte kjo, që shitit e gazetës ishin më të mëdha. Pse sot nuk e kemi ne listën e shqiptarëve të kërkuar në Interpoli, tjetë publike, të e është fshet, nuk e sekretë, nuk e gjenë sot, Gjoj. Pra, ne, sepse mund të ketë edhe të arrestuar gjatë ditëve, muajve të fundit, dhe policia duhet bëjë një bilancë, sepse edhe tjetra, që është më rëndësishme, Gjoj, ata janë një potencial krimi të padiskutueshëm, sepse ata janë në arrati, ata janë në ilegalitet, mund të jenë në Shqipëri, mund të kemi ne në rrugë, mund të kemi në prambjende për lokale, mund të kemi dhe në male, po sot Shqipëria është e tillë që edhe në male ka turizëm, dhe ne nuk e dim ku fshihen këta njerëz. Kështu që do ishe shumë gjë mirë ajo metodika e policisë amerikane, sherifëve, wanted, most wanted, do të thonë duhet të ekzistojë dhe në Shqipëri dhe njerëzit duhet të njihen edhe me personazhet e botës krimit që kërkohen. Po dinte një banor fjera vjen i Tiranës që kryet xhepi kërkoi nga Interpoli fare, ai mund të ishte në rrugë. Kështu që duhet të ndryshoj qasje, mendoj unë modestisht e them këtë, policia kriminale dhe Interpoli, sidomos Interpoli në raport me shqiptarët e shpallur në kërkim. Dhe ka me rakë që nuk e bëjnë këtë Gjoj, sepse numri tyre është shumë i lartë. Shumë, shumë i lartë. Pra, ju thoni që ka një numër të konsiderushëm dhe do t'ishte, po dhe parë syshme, apo për shkak numrit lartë të rezervojnë si informacion? Po, janë dy gjëra, sepse ne do fillojnë do të kërkojmë llogari pasaj policisë. Në vitin 2006-2007, ishe 1400 shqiptarë të kërkuar në Interpoli, që ose kjo shifër është edhe sot, ne do të themi që policia ka dështuar në këto vite, se s'pas ka arrestuar në një, do dhe në kuptojnë që ka edhe kjo është një element që policia nuk e di për çfarë arsye, po për mendimin tim bën gabim që nuk e shpall publikisht. Dakord, është për të përshëndetur policia që numri i vrasjeve është ulur, numri i aksidenteve është ulur dhe është punë policisë dhe është merit e saj dhe ne duhet ta themi këtë, policia ka një merit jashtëzakonshëm këtu sepse nuk është e vogël dhe kjo. Ka pasur vite Gjoj, unë i kam statistika që nga viti 1910, ka pasur vite që ishin 10 vite rresht me 200 të vrarë në vit. Nësa ne sot është 25 dhe në 50. Ky është dhe në këtë segment, dhe në këtë numër shkon. Dhe bravo policia, por ne sot nuk dinë sa janë persona në kërkim, se ka dy kategori. Persona në kërkim ndërkombëtar dhe persona në kërkim të njështë. Dhe ne nuk e dimo, e si më rrugën e, ku e di ti dhe unë, se njëriu në makinë, në një veprim, po themi, në radhë, banke, në veprimet të ndryshme, ti ke një person kërkim aty. Ku e diti? Në qofë se ne, minimumit, sidomos në gazetarë që jemi të vëmëndshëm dhe dim që një person kërkim mundohemi t'ja fiksojmë fytyrën, do ishe shumë më letë kjo. Sot edhe aparati se 15 vitën për parë ne mundohishim të kishim një aparat në redaksi ose dy dhe ishte luks i madh. Sa sot se cili ka një aparat në dorë, fotografon edhe ja çon direkt policisë atë, nuk është problem sot. Që policia duhet ta ketë këtë, mendoj unë, që do të vëmendjes. Dako, zotë Qafoku, a meriton përgëzime policia e Turqisë, po flasim për një popullsi 80 milion, që miliona pasagjerë që hynë dhe dalin, është si të gjesh gjilpërën kashtë, apo jo? Gjesh një personaj t'il me pasaport falsifikuar, me, po themi, që ka lëvizur, besohet që ka lëvizur lirisht, për kohë e kohë me radhë.
Por ajo që tha dhe kolegu gazetar është që Turqia tregoi që s'mund kalosh kaq kollaj. Jo, Gjoj, këto bën me anë të shërbimeve të inteligjencës. Më kujtoj që në vitin 94-95 nuk e kanë fiksuar mirë. Unë kam bërë një raportim të më vonshëm që një person nga Ekuadori kishte bërë vrasje atje në Ekuador dhe fshihej në Shqipëri. Po si fshihej në Shqipëri? Ishte martuar në një fshat të Beratit edhe në Shqipëri është më e vështirë që një huaj të fshihet. Sa të thënë drejt. Edhe ai u martua me një vajzë atje të fshatit edhe kur vajti policia jon për ta parë çishte është njëri aty ka ardhur një thotë që është nga një shtet po nëse marrin vesh ai po çante dru. Do të vete policia po çaje ti këtu ai që vjen këtej. Do të thonë këto janë gjëra që punohet me shërbimet inteligjence e inteligjencës dhe nuk është kështu atë kontrollon tani pasaportin ai nuk zbulohet ai me pasaport sepse ai dhe falsifikimet i bën të tilla që shumë pak mundësi ke që ta kalo, do të thotë që ai të mos kaloj. Por me informacione shërbimet inteligjencës po ne prandaj thash e nisa bisedën Gjoj me historitë e gjithë personazheve të krimit që ata që janë kapur pikërisht janë kapur nga ngjarje dhe nga kërkime të këtij lloji. Madje ka personazhe të krimit që edhe duke ndëndur atje të fshehta as nuk merreshin me asgjë, vetëm rrinin, shikonin televizor ose kur s'kishte televizor nuk bënin asgjë, lexonin as libër dhe vetëm befas njëri prej tyre një ditë lexoi një libër që ishte shkruar për të. Ai ishte 20 vjet narrati. Do të thonë janë historira me shumë kuriozitete, nuk janë historira për model, po ti marr modele të rinj, se çfarë nuk ndodh, do të thonë si rasti i ushtarit në luftën e Vietnamit që lexoi një gazetë që kishte shpallur i humbur. Që mbaruar lufta. Ai qëndronte i fshehur për vit. Ai vazhdonte të qëndronte aty i fshehur me gjithë helmet. Zotë Gjavoku, shumë faleminderit për bisedën, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Mirë, shkojmë publicitet, kthehemi vetëm pas pak.